Miq, rikthehemi në Good Morning Albanians, në këtë program që ju e keni shumë për zemër në mëngjes dhe sidomos në fillimin e muajit, ju e dini që ne fillojmë dhe ndalemi pak jo vetëm tek lëvizja e temperaturës edhe tek moti, por edhe tek situatat në lidhje me yjet. Megjithatë, përpara se të kalojmë tek yjet, kemi një rast ku një grua italiane ka helmuar burrin shqiptar. Një ngjarje pabesueshme dhe e çuditshme ka ndodhur në Itali ku protagonist në fakt ka qenë dhe një burr shqiptar. Ai ka psuar nga gruaja e tij moldave, e cila e ka helmuar si në filma, pikërisht me Bar Miu. Ngjarja ka ndodhur në Rimini të Italisë ku 46 vjeçaria duket se nuk kishte tentuar vetëm një herë që të vriste bashkëshortin e saj shqiptar. Dy pra çifti, ky çift i cili duket se ka patur një konflikt me njëri tjetrin, derisa ka shkuar edhe në tentativë për vrasje, ishin ndarë prej disa kohësh, por ishin pajtuar sërish rreth një viti më parë. Megjithatë, shtrimet e përsëritura të burrit për helmim e kishin bërë që dyshonte departamentin e mjekësisë së brendshme të spitalit në Rimini, dhe situata është raportuar pikërisht në policinë e Riminit, e cila ka nisur dhe hetimin dhe ka zhvilluar nga prokuroria një urdhër, pra ka marrë prokuroria, ka marrë vendimin që të çojë një urdhër për gruan për ta arrestuar atë. Tashmë 46 vjeçaria ndodhet në arrest shtëpie, në shtëpinë e nënës së saj. Pyetja është, po me burrin çfarë po ndodh? Me burrin shqiptar, ai ku është? Si italiana ajo që e vrau, se ngritë dave. Mirë sheu, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Se nisëm me këtë lajmin. Si të duk këtë lajmin? I vështirë për fillim koriku tani. Sot kemi dhe në efektin e hënës së plotë në Britçap. A mund të ketë patur efektin e hënës së plotë? Po tash edhe mund ta ketë patur, i ka ardhur ndjesia e plotë për t'i dhënë fund, por që mua nuk pëlqejnë vrasjet, sepse gjithmonë shikoj që mundësia e njerëzve është për te jasaj. Por që hëna e plot, ndoshta e ndikon gratë, ndikon femrat, po, pa tjetë. Në qërë kuptimi, ku ndikon hëna e plot, ndikon në baticas batica, po ndikon edhe në gjakun e njerëzve, në humor, sepse trupi njëri usë 70% ujë, dhe normal, sa më shumë janë forcat, kur hëna ka forcat dhe fazat e veta, ndikon në ngritjen e tensioneve. Sidomos të femrat që janë, hëna ndikon akoma më shumë. Kështu që, por nuk duhet t'i vëmë fajnë hënës tani se ndikoj në një mënyrë të tillë. Hëna ndikon dhe mënyrë romantike, ndikon në shpirtërore, ndikon në shprehjen e dëshirave të emocioneve. Por nuk ndikon fare dhe në mënyrë fatal. Por nga një herë, kur njerëzit janë shumë të ngarkuar, se tema gota është mbushur plot, vjen dhe hëna e plot dhe derdhet. Se kishin pas dhe pak të razira në qirë, darje, bashkime. Por çështja është që hëna e plot ndikon më shumë në gjendjen tonë të brendshme, psikologjike, në shprehjen e dëshirave, emocioneve, ose që ne të kuptojmë çfarë duam thellësisht brenda vetes tonë. Pra është më romantike se sa vrasësa. Kshu do tjetë koriku, Miri? Më shumë dëshuri? Vetëm jam kurios, për parën se të kalim të koriku, qëfar shenje mund t'ishte kjo? Ato t'ashe. Shumë njërës më thonë, më shiko mua dhe më thuaj shenjen. As nuk e marë mundimi në... As të shikoj ty dhe të dhe shenjen. Cilat janë këto shenja kaqë drastike në vendime që marrë? Jo, nuk do t'i ndajmë këto shenjat në drastike, varet nga situata, çdo njëri është objekt rrethanash, një rreth parë. Pastaj, rrethanat, por si shenja që janë më delikate, që mund të arrinë në këtë, dhe ti ke shumë qef të shenja delikate, je i prirur në drejt tyre, duhet kishe bërë në një studim më të këmjerë, kishe marrë një specialitet më psikoanalitik tim. Janë shenja delikate, janë femrat për shumë që i përkasin peshve, binjakve, i përkasin edhe gaforeve, shpesher, sepse janë shenja që ndikohen emocionalisht në këtë periud, janë dashet, dhe kanë shpërthime. Dhe femra dashe mund të kenë shpërthime emocionale në këtë periud. Por kjo nuk du të thotë se tashi... Ajo është e kësaj shenje. Është pa tjetër e kësa... Po ti keshë rënë në shenje dhe ti shte peshkë. Të gje shenje. E qa të më bësh, da më rrisë është rogën? Po ku e mërë vesh, ue? Po qa të vesh? Në zhulluat në shoni ti. Se qa të më bësh? E, po tani... Merit, një gjithë... Si të të rëgonë të horoskopi, si shenj Si dhe të koriku për e kërët.
sa vetëm ajo ka rriti rogë, do me thonë organika e, që, që ka të bime shteti, ne jemi përda. Atyre dhe u shkojnë 900 euro. Si nga ato di që ke pak minimale, ti ke pak elitare. Elitare, po. Mirë, korikun do e kemi me lek, me dëshuri, me humor. Atere, përsa i përket lekve, koriku është një muaj shumë i vështirë. Biles ka filluar shumë vështirë në lidhje me lekët edhe në lidhje me dashurin, me përbalje, sepse afër dita, planeti që tregon lekët, ekonomiku, është në luan, dakord, dhe ne kemi nevoj të dukemi bukur, blejmë qërat bukra, të shpenzojmë, të dum luksin, të... Të festojmë, dhe shpenzimet janë maramonse, por në momentit që nuk ka mundësi për të bërë këto shpenzime, fillojnë ato sheret dhe problematikat, ose fillojnë dhe rrugët ansore për të gjetur para, sepse njëriu kurse ka në mënyrë të drejtë përpiqet në anë të tjera për të asiguruar, apo jo, se është një kafshë që kërkon mbijetesë. Jo që është, po, që e kërkon mbijetesën, ashtu siç është një specie që do të mbijetojë. Tani çështja është që muaj ka filluar me shumë përballje. Kështu që këto shenjat që do përballen më shumë në këtë aspekt janë luanët, janë demët, janë akepët, janë edhe ujorët. Me këto përballemi, me këto do përballen me njëri tjetrin dhe me të tjerët, çka ka lidhje marrëdhënie. Domethënë, do kemi këtë. Ne kemi përballje titanësh, më duket, në studio. Po, ja, titan, ja. Shikoni, ja, një gjë që ke lexuar, ke lexuar. Tani si do rezultojnë këto përballje që zgjuarësia dhe jam plotës i vetë. A di çka kam kuptuar që Shqipërisë zgjuarësia zgjat një muaj, pastaj kur i zbuloni çik s'ka më. Ai mbaron shpejt. Jo në rastin. Jo në rastin. Edhe në rastin ti mund të jetë kështu. Ke disa ke lexuar në jetën tënde. Nuk je nga ato, ja, nuk je nga e ditje fel-fel. Unë aq, një muaj, mbas një muaj, unë baron, zhjërësi. Flori po të shpërqendron nga shenjat, Meri. E kanë të fituar, do me thësë zhjërësin nga këshu, nga tavolina, të staj gjecë. Po të shpërqendron nga shenjat, se na rej mori minutat me këto batutat. Atere, këto ishin 4 shenjat që për mua ka një loj problematike. Por, që duan të bjerë më shumë në syrë, në efektin e hënës së plot në britsjap, janë britsjapët, janë dashët që kërkojnë në revolucion, janë peshoret, janë dhe gaforet, që janë një përballje kulturash, karakteresh të fuqishme, çështje sociale, dominanca pushtetesh, e gjëra të tilla, dhe që duan të bëjnë një performancë sa më të, që bie sa më shumë në sy. Pastaj, mesi i korikut është çik fatal, sepse kemi një hënë të re në gafore, në datën 17, akort është hënë e re shumë e bukur në një shenjë shumë të ndjeshë në gafore, por përballet me Plutonin. Kjo du të thotë që duhet kemi kujdes në çështjet familjare, ose në grupime masive, ku venë për koncerte, venë për turma, sepse Plutoni përballet... Së shdëriki Martin, kujdes. Apa, e pas ja pas gamës në për turma, sepse Plutoni përballi i shkrumbon turmat, i kërkon ti eliminoj turmat. Kështu që duhet kemi kujdes mesin e korikut, nuk duhet jemi pjesë e një sasie të madhe gjërash, ose pjesë e një grupimi të madh. Jemi pak më të kujdesur në çështjet tona familjare, më individual në familjen tonë, kemi kujdes më shumë për gjërat personale, se sa ti përshtatemi, ose ti hidhemi në krahët e turmës. Futet dhe Saturn, ai Marsi në Virgjëresh, që i bën pak më stresante çështjet e punëve, ose dalin disa punë pa pritur që ne duhet të futemi në ritëm. Kështu që ka edhe disa momente që ky muaj duhet të kemi. Dhe afër dita që bëhet e kundërt në fund të korikut, të korikut mirë e thash, dhe këtu pastaj çështjet emocionale erotike ngatrohen shumë dhe do të kemi gjithë gushtin pastaj lëmsh për sa i përket marrëdhënieve. Rikthehen ishët nga e kaluara, rikthehen, hikin, ngatrohen marrëdhëniet personale, ca shtyhen, ca avancojnë, ca nuk. Nami korrigush, domethënë. Na bësh një problem të shkurtër, jo shumë të gjatë, sepse nuk kemi shumë kohë. Atëherë dashut, siç e thash, do merren shumë me punën dhe me projekte karriere. Kjo do jetë një muaj që s'ka të bëj fare me pushimet, se lekët s'po i gjejnë ashtu siç duan ata, dhe kështu që do t'i futen një punë të shpejtë, të nxjerrin një gjë të shpejtë nga mesi i korrikut, por kjo do t'i stresoj, do t'i sëmuri deri diku dhe nuk do t'i lëj të ndjehen qetë. Por nëse duan të bëjnë një karrierë ose kanë marrë rrugën drejt karrierës, ata që e kanë marrë rrugën mund të avancojnë me këtë hënën e plot në Britsjap dhe mund të kemi këto dy javë lajme të rëndësishme për dashët që kanë pushtet.
Dhe shkojmë te demët, të cilët siç e thash, do jenë përballë tronditjeve ekonomike, tronditjeve emocionale në fillim të muajit dhe në fund të muajit, derisa të gjejnë atë veten e tyre për sa i përket kërkesave ekonomike dhe çështjeve familjare që nuk i kanë stabilizuar akoma. Kështu që demët do kenë kujdes çfarë shpenzojnë, çfarë premtojnë, qoftë edhe në jetën personale të tyre dhe njerëzve të afërt të tyre. Pra, shikoj një çorientim, një tërmet të vogël në marrëdhënies të tyre familjare. Edhe shkojmë te binjakët, të cilët për të vërtetë kanë shumë çështje ekonomike, ndoshta mund të jetë në një çështje që ka të bëjë me një pasuri të tyre, ose në një trashëgimi, ose duan të ndjehen çik të fuqishëm ekonomikisht. Besoj se me këtë më hënën e plot në bricap deri diku arin, po pastaj me hënën e re në gafore, aty çdo gjë përmbyset dhe ndoshta fillojnë dhe të tjerët familjarët të marrin anën erën kësaj gjëje dhe të tusulen ose mos t'i lënë rehat që të shijojnë këtë moment të tyre emocional. Po midhat të binjakët mund të kenë takime të mëdha romantike e gjëra të tilla deri në mes të muajit korrik. Dhe shkojmë te gafojet, të cilat partneritetin e kanë shumë të rëndësishëm, duan njerëz të rëndësishëm përballë tyre, bashkëpunime shumë të rëndësishme sepse ndjehen në një muaj që diçka do ndryshojë në emrin, në rrugën e tyre ose në të ardhmen e tyre. Ajo që do ndryshojë do duket rreth datës 17, që o do marrin ato pjetë në disa tendenca ose në disa dëshira të tyre lidhur me punën ose çështje personale ose bashkëpunime, ose do fitojnë një betejë shumë të madhe, por që shumë e vështirë për të fituar. Midhatë një rrugë ndryshon në jetën e tyre. Për gafore. Shkojmë te Luanat, të cilët afërditën e kanë në shenjën e tyre, kanë kaluar një qeshor pak të lotshëm. Nuk mund të themi që kanë qenë qetë, presin edhe një përballje. Kjo përballje po është këtë ditë, kështu që kanë kaluar një fazë të përballjes, tash i presin edhe një tjetër. Megjithatë, stabilizohen, mendoj që do shikojnë mirë gjendjen e tyre emocionale në mes të muajit, do shikojnë çfarë mundësish kanë për të rikuperuar humbjet ose për të mbështetur punën dhe ndryshimet që do vinë në jetën e tyre. Kurse fundi i muajit kthehet afërdita e kundërt në shenjën e tyre, do shikojnë edhe një herë vendimet që kanë marrë në planin personal muajit të fundit. Për mirë apo për keq? Do t'i rishikojnë. Do të kur e rishikojmë gjithmonë ka një tendencë rregullimi, sepse ke bërë një gabim, për shembull, je në orën e fundit të në 5 minutën e fundit të provimit dhe ti rishikon aty mos ke bërë ndonjë gabim dhe mund edhe ta qartë. Mund ta rikuperosh. Nëse pastaj se ke as dëshirën e hedh edhe ta marri lumin të shkoj ku të doj. Por që jepet një tendencë për të rishikuar vendimet që keni marrë në planin personal dhe ekonomik 2 muajt e fundit. Pra jepet një mundësi. Zakarin dhe lindjen e qetë, do më thënë. Të qetë mund të kaloni, por të shikojmë mos keni dhe në një vonesë, jo në sensin e ditë linjës, por në realizimin e projekteve tuaja. Pra, më një shtyrje. Një shtyrje, thëmë. Dhe me afërditë të kundër smartohet një riu të shëjë, se i bjetë ketë probleme. Apo jo? Kush martohet në gusht, me gjithë në shqiptarët e kemi që probleme martesë në gusht. Nuk martohemi, si që ka dëgjuar do, një bestet një. Që nuk duhet më martu në gusht se ndahen, thë. Por, me dhe ma afërdit të kundër, nda e shpajë. Jo, Luan, mos martoni. Mos martoni. Unë e kam dëgjuar që bohen. E bëm thirin për Luan, e mos martoni. Një ide, do më thënë. Nuk të kanë ftuar asë njëherë në një ceremoni të të bësh si që bën aji, si që bën velia. Si ka, se... Arja ka marrë dorë. Po mërë t'i si e velia, po si dojë që t'i e... Së të kam tuar asë njëherë për të kunguar një martesë? Jo, nuk kam tuar, unë i kam kunguar para martesë. I ka parashikuar martesa, të fa. Po pikari, po kjo prashe bugur atë... Unë i kungoj për para, i bekoj para, i e fati para, pas të e kur martonë, thom ju pashim, është i fjara një mërdeqë. Vinë të këty vetëm kur kam probleme, pas të e nuk shkoj mirë. Po normal, si të dentisti, kur i zëvë moment i fundit. Ua, paraqitet më pas edhe burrat? Po pa tjetër dhe burrat dhe gratë. Standard. Të dy si qift. Jo, me si qift nuk vjen, veqe veq. Ka dhe qift e po në përqetësi. Dhe se cili thot mos i thua e gruas ose mos i thua e burrit? Pa jo, se shu, ka dhe raste që thot ti themu në gruas, po ti e i thua e dhe mos e nësë jemi...
S'kini që bashkë. Ne... Tu ke armën pa yjet. Ne që s'kemi bashkë. O, Meri, e fantastike. Shkete vëgjeresha. Këtët Marsi në shenjën e tyre, ky është i pari kryesor i këti muaj, dhe Marsi i tund shumë vëgjeresha dhe u jep një nerv të cilin nuk donin ta kishin, sepse ato janë shenjë komunikimit arsyes. Futet planeti luftës shenjën e tyre dhe në disa përleshje duhet të përfshien dhe ata, ose në disa punë të shpejta që nuk e kishin ndërmend, kështu që i shikoi virgjëreshët me një ritëm të fuqishëm, pak nervoz, dhe virgjëreshët do kenë kujdes për shëndetin dhe me nervat dhe me mënyrën se si do shpërthejnë këtë korik. Kështu që dy çështje kryesore, shëndeti primar dhe mos u nxitoni shumë. Sado që është Marsi në shenjën tuaj dhe ju duhet që të kapni kohën, rendin, përsëri ajo që ka ikur, po iku treni, ka ikur. Dhe shkojmë tek Meri. Të kanë pyetur ndonjëherë se kur ta vendosin datën e dasmës? Po pat, a kjo është një nga gjërat më të bukura në astrologji. Po ju në Shqipëri nuk doth, sepse shqiptarët nuk e besojnë astrologji, nuk e kuptojnë. Ju se nuk e besojnë, sepse besojnë pëdalli që ajo, po ta dini që është astrologjia në thelb, do ishte krejt ndryshe, nuk e kanë. Sa do që është, ka qënë kulturë e lashtë e Shqipëris, nuk e njojnë shqiptarët në thelb astrologji. Nuk e kanë lexuar. Kam thënë, shqiptarët kanë ngelë te kafja, te ujë, një muaj zgjuarsi, pastaj mbas një muaj ikën zgjuarsia. Nuk e kanë në thelb. Shumë pak e njohin astrologjinë. Din vetëm unë jam kjo shenjë, ti ajo shenjë, po se çka ka? Po pse është e rëndësishme ta dish datën me cilën të martohesh? Ose është energjia kur ti shikon energjinë e universit në atë moment. Ju keni parë dhe filma indiane, kinez që e kanë shumë të rëndësishme ditën e martesës. Është si puna asaj që thotë dita e fatit ose ishte ora e mirë. Ose ishte ora e keqe, ne i kemi këto terma. Shikojmë si janë pozicionet. Tashi ajo e vendos një 50% të fatit. Nuk mund të eliminojmë fatin nga jeta jonë, se shqiptarë kanë eliminu dhe fatin, dhe në bëj fatin vetë. E bëjnë deri diku, po nuk e bëjnë dot. Pra, duhet që të parashikohet data e dasmës. Po, është data, duhet që kosh ku e ke hënën, ku e ke djelin, ku e ke marsin, ku e ke mërkurin, kë ke kundra, kë ke... Këto janë kultura... Do vitë të të pyreson, Meri. Ti duhet kisha ardhë. Po, nuk do... Ti s'ke pyre për buri, do pësu për dasmës. E kisha gjetur para shumë kohë, shumë. Po, e kisha gjetur. S'të ka gjetur, e ke gjetur. E, ta një shumë. Po, mirë. Mirë, është dhe mirë dhe kjo. Pra, janë ca gjëra që momenti, energjia e momentit ka shumë rëndësi, ose... Por nuk e kuptojnë në thelbë. Vërtet, unë i kam futur astrologjinë shqiptarëve në konceptin e shenjave, por nuk është kaqë. Është me e thellë. E kuptojnë. Është shumë e thellë. Kalim të kshenje e radhës. Pas virgjëreshës... Shkojmë të peshoret. Shkojmë të peshoret të kesh penzime ekonomike në fillim të muajt. Në fund të muajt mund të marin atë të qëfar ju është premtuar, ose ju është mohuar, ose e kanë shpenzuar, dhe ose e kanë humbur në fund të fundit. Pra mund të gjenë parat e humbura, partnerin e humbur, punën e humbur, ose të regulojnë atë ikonën e tyre nëse e kanë prishur në një marrëdhënie, qoftë kjo marrëdhënie pune, qoftë marrëdhënie personale, nëse janë keq kuptuar. Kështu që shumë peshore atëre do ta gjejnë veten. Por ndërkohë, në mes të muajit do kenë kujdes me shëndetin, me punën, se Marsi në Virgjëresh nuk i favorizon, i bën nervoze dhe u sjell disa kundërshtar shumë aktiv. Aktiv në kuptimin që janë shumë sulmues dhe janë sulmues që e kanë vendosur unë. O, peshorja, për shumë, më thë nuk janë, se kanë mëndjet... Korik sherri duket, kjo Meri, për gjithë. Sherë, është një qikë. është një qikë. Atër, po, është, se këshu janë planetët, ne duhet kemi pa kujdes, kaqë. U thash, turma, largë turmave, largë pasioneve të mëdha, ekstremeve, sdo mos në qështjet familjarë. Pas peshorës, Lina Krepët, të cilët kanë disa bashkëpunime të rëndësishme, kjo duan të marrin e të japin dhe të sqarojnë, i sqarojnë tash i kanë sqaruar në fillim të muajt, pasa kjo hëna e plot në Britsjap i favorizon në fakt, themi të vërtetën, sepse është alat e Britsjapi me Akrepin, bën një ide, një udhtim, një jep një famë, jep një publicitet, dhe Akrepi do merr shumë me karjerën e tyre, me ikonën e tyre, me atë se çfarë
për cilin në kuptimin e show-t. Shumë akrep që marrin pjesë në show, që kanë karriera të fuqishme, do investojnë më shumë për figurën e tyre. Por mund të kemi fejesa martesa ose njoje të forta të fuqishme të papritura, pra dashuri me shikim të parë. Por që mund t'i orientojnë në bazën e tyre, sepse akrepët nuk janë njerëz që dashurojnë me shikim, dashurojnë me instinkt, të më thonë futen një çik më thellë se sa shikimi. Unë them që akrepi dashuron edhe në errësirë. Akrepi, them unë. Akrepi dashuron dhe në errësirë. Kjo është dashuron. Ja, duhet. Akrepët dashurojnë dhe në errësirë. Kjo duhet të strisha poshtë. Po e mendoja për gota që janë akrep, mund ta vendosim për shkrim në për fotografitë e Instagramit e çdo hedhin foto. Akrepët dashurojnë në errësirë. Kjo është ekstra momentit, frymëzim, është shkrimtar, ë. Po thonim pra. Dhe, nuk është dije një mujore. Jo, ja, është shumë. Kjo është përvojë, është përvojë. Sa vjetra vjeçare del nga DNA. Së shvetë muaj kafe dhe një muaj dituri. Ska, ska, është shumë vjeçare. Dhe shkojmë të shigjetarët të cilët do merë shumë e punën, edhe këj muaj është punë, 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 dhe kontaktet me jashtë duhet i shikojnë me kujdes, që të arin të finalizojnë me sukses një projekt të rëndësishëm. Por edhe në çështjet familjare mund të kenë disa problematika, në çift mund të kenë disa problematika, por që o t'i regulojnë në fund të muajt. Do arin. Disa punë që janë prishur tani në fillim, do ndreqen në fund muajt dhe në gusht. Kurse në mes të muajt do mbijetojnë, ose do duan të mbijetojnë me në një antagonizëm, me në një prorë, ose me dikë që kërkon të vetë diktatin jetën e tyre. Dhe shkëm të e pricapët, hëna e plot në shenjën e tyre, u jep gjithë madhështinë e mundshme, një apokalipse kam quajtur unë në shenjën e tyre, po jo në kuptimin e keq, apokalipse do të thotë zbulim, ndriçim, dhe shikim më i mirë në këtë rast, dhe ata do ta shikojnë më mirë, më do ta shikojnë rrethore gjën, më do ta shikojnë katërkëndshëm me cepa. Kjo do të thotë që sido që ta prekin një situatë, ajo vjen më e lëmuar, më e këndshme, më e pranueshme, më e trajtueshme, dhe kështu që bricapët do kenë mundësi që këto dy javë të rregullojnë gjërat e tyre. Dhe pastaj në mes të muajit të vendosin që në planin personal bëjnë dhe një fëmijë, për shkak ose një fejesë të shpejtë ose një lidhje të shpejtë. Domethënë që mos presin fare të heci gjëja. Bam, bam. Ti bjen murit me kokë, po ti dalin me ta. Se thonë, kam prikar brit, ashtë do t'i jap një vrull edhe s'ka më, dhe shkojmë të kujorët, që është titani i radhës, që urani në dem i tyre hecën me nga dalë në dem, por është një uran që shpërthen, dhe në lidhje me afërditën, kemi çështje erotike, shumë të rëndësishme, ekonomike, shumë të rëndësishme, që shumë ujor po përballen dhe po fuqizohen në të njëjtën kohë. Edhe ata vendimet kryesore do fillojnë t'i marrin në mes të muajit, në lidhje me punën ose me çështjet ekonomike, do bëhen shumë impulsiv në çështjet ekonomike, kurse personalet, ata që si kanë pasur mirë tani, do fillojnë të rikuperojnë në fund të muajit dhe në gusht, atje do shikojnë edhe një herë me një shikim të dytë kë kanë dashuruar me shikim të parë. Pra do rrit edhe një herë ta vëzhgojnë më mirë atë ku janë futur ose çfarë marrëdhënies kanë krijuar deri tani. Pra shikimi i dytë është më i mirë se sa i shikimi. Do të jepet shansi i një mundësie të dytë. Kështu mund ta përkufizoj. Dhe shkojmë te peshqit, të cilët me sa duket, me këtë ënën e plotë kanë mirë punët, Saturni në shenjën e tyre, por edhe Jupiteri në dem, e përballon mirë hënën e plotë në bricjap, u jep mbështetje për krah, që kështu shumë peshq do ndjen me fillim të mirë muaj, do avancojnë pozitivisht, pastaj për sa i përket planeve dhe projekteve, ka dhe gjëra që u kanë shkar nga duart, ajo që ka shkar shtyrë, mos përpiqen të ngjisin të thyrat, pikërisht aty do humnin kohë, jepet një mundësi për fillime të reja pak të dhimbshme, por të reja në mes të muajt, dhe pastaj për rikuperime të rëndësishme në punë mbas gushtit. Domethënë mbas fundit korrikut në gusht. Korrik problematik. Shumë. Katër korriku është edhe dita e kryeministrit ton, dita e lindjes sot. Gaforia. Gaforia. Sot Gaforia ka ditë lindje. Sot Gaforia ka ditë Clinton i që e përshëndet. Ka bërë dhurat. Ja, ka bërë dhurat për ditë lindje. Do dali nga torta? Do dali nga torta. Happy birthday, Miss Prime Minister. Po është Luana i tjetëri. Clinton? Po. Po tia pas ke parë shenjë. Ai të vëmëndin për vite. Po i di se unë posë gjitha shenjat e këtyre. Atërë, është një ditë festive. Gaforet kanë gjithmonë uj, kur i thonë situatën, ose duan kështu emocionale, po nuk janë shenja lufte, pa që duan.
Paqet e dashurisë, duan shumë emocione. Dashuria, nuk e bën dot. Edi Rama feston ditëlindjen, Meri e uron, se ka lënë vetëm Edi Rama feston ditëlindjen. Kur më uroi mua Edi Rama, ta uroi. Po unë jam akrepe ku uroi unë ashtu. Nuk uron ti, ë? Po ç'pun kam unë me Edi? Po pse më mund ta kesh edhe bëzhgues të yjeve? Edi, po ç'pun kam, nuk merrem fare me kryeministër. Jo, unë merrem edhe me politikan, po me kryeministrat nuk merr. Janë euforik, nuk. Po s'u shtën thënë t'ja shikosh vjet tani që është kryeministër, si ja ke parë më përpara, edhe mund mos këtë gjë. Si ja marr fare asnjëherë personalisht me këtë gjë. Okej, mirë. Jeni marr juve, e keni. Merrem dhe unë është e tepërt. Është e tepërt, mirë. Muaj do ta ketë mirë? Muaj është mes i muajit nuk është i mirë për gafojët, e kemi thënë. 17-a nga 17-a ana e gafojë përplaset me Plutonin, domethënë është një ngërç për gafojët që kanë pushtet patjetër që është një ngërç. Gjithsesi mendoj që kanë keq kuptuar një çik, sepse kjo çështja e Kosovës, Albini është dash, është karë në pushtet. Karë në pushtet me idenë e luftës për të forcuar vendin e vet, ashtu e ka marrë pushtetin. Kurse Edi nuk ka ardhur me idenë e luftës në pushtet, ka ardhur me idenë e rregullimit të këtyre pezodromjave të diplomacisë tu atë. Jo, ço diplomacie, ka ardhur me rregullimin e qyteteve, rregullon, nuk është luftëtar. Nuk është luftëtar. Ai është luftëtar, s'është dash. Ky nuk është luftëtar, kështu që këtu gjërat nuk përputhen. Nuk përputhen. Si do e ketë Albini muajin? Do me thënë në këtë situatën delikate, si e shë? Mesi muajt është i vështirë. Nuk themi që ai nuk është luftëtar, nuk ka të drejtë, po mesi muaj është që e kanë çik të vështirë mesin e muajit, futet Marsi në Virgjëresh, kështu që futen këto këto mendimet neutrale, jo neutrale, por këto bukpeshku që e bllokojnë energjinë, si të themi, e neutralizojnë Marsin. Pra nuk e lënd që Marsi të shpërthej. Pra da i do da këtë vështirë gjithmonë tjetër. Po pa tjetër që ka vështirë. Po Vučić 5 Mars 70-a? Peshqit. Peshqit. A je e këthen nga gjitha peshqit. Peshqit janë edhe idealista. Do me thënë luftojnë deri në fundit, qënë gjyrat e tyre deri në fund. Por janë më... Si do da këtë këto muaj, ka fjellin dhe këtë situatë? Për momentin është më mirë këto javën e parë. Pas taj gjyrat bëhen vështirë. Mbas datës 17 që futet Marsi përballë peshqve dhe ata do kenë një antagonizëm shumë të madh dhe aty nuk do luhen të gjitha për gjitha, por nuk i shikoj mirë. Merit falenderojmë shumë edhe muaj të mbar edhe pse do ketë pak të vështirë për gjithë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi dhe për mua. Gjithmonë. Ne ndërkohë mbyllim miq programin për ditën e sotme. Faleminderit shumë që keni qëndruar me Good Morning Albanians. Takojmë përsëri nesër. Bashkëpafshim. Ciao.